Gjykata e posaçme dënoi me 6 muaj burg ish antarin e gjykatës së lartë Guxim Zenelaj për veprën penale të mosdeklarimit të pasurisë, por ish gjyqtari i shkallës së tretë të gjyqësorit nuk do të shkojë asnjë ditë pas hekurave, pasi dënimi u pezullua dhe u konvertua me 1 vit shërbim prove. Zenelaj u largua nga sistemi i drejtësisë në vitin 2017 përpara se të largohej me procesin e vettingut. Ndërsa në vitin 2016 ai deklaroi në deklaratën e pasurisë 18 apartamente dhe 3 njësi ndërtimore në ishullin Shëngjin, Lezhë. Hetimet zbuluan se ai nuk arriti të justifikonte këto pasuri në burime të ligjshme. Në këtë pjesë të hetimit të SPAK, ish magjistratit ju konfiskuan pasuritë me argumentin se ato janë përfituar nga burime të paligjshme. Hetuesit kanë sekuestruar 1000 metra katror tokë në Porto Palermo, Himar, Vlorë, 2 bodrume në ishullin Shëngjin, Lezhë, 3 apartamente dhe një sipërfaqe 218.0.6 metra katror, po në ishullin Shëngjin, Lezhë.